Ministri sirian i informacionit tha se rezoluta e fundit të komeve të bashkuara që kriminalizon luftëtarët e huaj është një fitore politike për Sirin. Washingtoni ka këmëgullur se fushata aerore kundër shtetit islamik që filloi javën e kaluar nuk do të sillte përfitime për regjimin sirian që ka 3 vjet në luftë civile. Por ministri Omran al-Zubi u tha sot gazetarëve në Damask se rezoluta e Këshillit të Sigurimit që ndalon udhëtimin për të luftuar me ekstremistët fetar është pozitive për vendin e tij. Ofensiva aerore e udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara kundër militantëve të Shtetit Islamik vijoi sot me goditjen e rafinerive në afërsi të kufirit të Sirisë me Turqinë. Një nga grupet drejtuese të militantëve në Siri, Fronti al-Nusra, premtoi se do të hakmerret për sulmin e së shtunës kundër vendeve që morën pjesë në të.